Me një minutë heshtje e nisi mbledhjen kabineti qeveritari drejtuar nga Albin Kurti, në ndërim të reshterit Afrim Bunjaku i rënë në detyrë. E vendimi i parë që mori ishte ndarja e 50.000 eurove për familjen e policit të vrarë në Veri të dielën në fshatin Bajnsk. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ministri i Financave Hekuran Murati thanë se reshteri Bunjaku ra në mbrojtje të shtetit e tani institucionet e kanë obligim të dalin në ndihmë familjes së tij. Ne si shtet do të jemi çdo herë pranë familjes e cila na dha një hero, një dëshmor i cili pra forcon themelët e shtetit ton. Andaj në mbështetje të familjes së heroit Afrim Bunjaku të rënë në detyrë, propozoj që ta aprovohet ndarja e mjeteve buxhetore në shumë prej 50.000 euro, e cila pra ndahet nga shpenzimet e paparashikuara. Ju ftoj për miratim. Faleminderit. Aty e kishim Afrimin, ndërsa për familjen e tij sot të çdo ditë tjetër është e gjithë Kosova. Është obligim i yni që kemi përballë vetmohimit të Afrimit, ne sadopak ta përmbushim me atë çka mundemi e kemi për atë që ai la mbrapa më të dashurit e tij. Në këtë mbledhje të ekzekutivit, Kurti shtoi se të dielën është dëshmuar profesionalizmi i policëve të Kosovës e që është suksesi i tyre më i madh prej shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Përballë kësaj është dëshmuar profesionalizmi jashtëzakonshëm i policisë Kosovës, institucioneve tona të sigurisë në përgjithësi. Është dëshmuar kapaciteti i tyre i plot për të mbrojtur Republikën. Ky është suksesi i tyre më i madh që prej shpalljes së pavarësisë. Kjo na bën krenar të gjithëve dhe sesele. Mëtej, shefi i ekzekutivit potencoi edhe nevojën e bashkëpunimit më të madh ndërkombëtar për ruajtjen dhe mbrojtjen e kufirit me Serbinë. Me mbi 5 milion euro vlerë të armatimit ushtarak dhe sasi të mjaftueshme për një grup prej qindra luftëtarëve, është dëshmuar skenari për gjakderdhje në Kosovë. Aty janë përfshir individ të sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Mbretëria e Bashkuar për aktivitete kriminale. Ata janë në kërkim të institucioneve tona drejtësisë për vepra penale në Kosovë. Ata shfaqen në krah e për krah e në një tryez në Beograd e në Rashk me presidentin e Serbisë Vučić. Afrim Bunjaku u vra me 24 shtator në krye të detyrës në mbrojtje të rendit dhe ligjit në Bajnsk të Zveçanit. Deri më tani janë konfirmuar 3 terroristë të vrarë dhe 8 personat arrestuar nga policia e Kosovës. Disa prej tyre janë liruar pasi nuk është dëshmuar bashkëpunimi me grupin kriminal.